Ashtu si në vitin 2021, kreu i Partisë Socialiste Edi Rama nga Kuçi i Vlorës ka vendosur bastin se sa mandate do të marrë Partia Socialiste në zgjedhjet e 11 majit. Parashikimi i Ramës vjen ndërsa na ndajnë vetëm 3 ditë nga zgjedhjet dhe kreu i PS-s është i sigurt që më 11 maj do të marrë minimalisht 78 mandate të sigurta nga 74 që ka aktualisht. Një në Dibër plus, një në Shkodër plus, një në Fier plus, dhe një minut mo, një në Fier plus dhe një në Elbasan plus. Ky është minimumi 78. Nën 78 nuk bie Partia Socialiste. Është e mundshme. Domethënë, kjo është 100%. Ja. Këtu jemi me 50%. Dakor? 50%. Një në Kukës. Kemi një në Shkodër. Një minutë më. Kemi një në Shkodër. Po. Kemi një tjetër në Dibër të mundshëm. Po. Kemi një në Lezhë. Kemi një në Durrës. Kryesocialisti është i bindur që do t'i marrë PD-s një mandat në Dibër, pra të përmbys rezultatin dhe të marrë 3 mandate, ndërsa PD 2 mandate nga 3. Shanset me 100% Edi Rama i sheh për të marrë edhe një deputet në Shkodër, Elbasan dhe Fier. Në Shkodër Rama synon të marrë 4 mandate nga 3, që fitoi në vitin 2021, në Elbasan 9 mandate nga 8 që ka aktualisht, dhe një Fier 10 mandate nga 9.